Mirë se vini në jetë shqiptare të dashur miq, jemi drejt për drejt në RTSH 1HD si çdo ditë tjetër në orën 13:20. Në fakt, programin e sotëm do t'ja dedikojmë në pjesën më të madhe të tij, do t'ja dedikojmë vizitës historike të presidentit Ukrainas Volodimir Zelenski. Mjafton që të kalojë në rrugët e kryeqytetit sot dhe shihje përveç qetësisë, por nga ana tjetër shihje që ishte ngjyrosur me ngjyrën e verdhë dhe blu, me ngjyrat e flamurit të Ukrainës. Është një vizitë historike, është një vizitë që ndodh për herë të parë jo vetëm në Tiranë, por në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Por çfarë do të prodhojë kjo vizitë e Zelenskit, por dhe dy samitet, një që është mbajtur sot dhe një që do të mbahet nesër me ekspert në studio për të biseduar? Po, do të kemi të ftuar në studio, do të kemi të tjerë përmes lidhjeve direkte, ndërkohë që pas pak do të kemi mundësinë të ndjekim drejt përse drejti edhe konferencën për shtyp që do të mbajë kryeministri Rama dhe presidenti Zelenski në përfundim të punimeve të samitit për Ukrainën. Paraditën e sotme dy kryerët e shteteve kanë shkruar edhe marrëveshjen e bashkëpunimit dhe miqësisë. Ne do të ndjekim si fillim një insert i cili na rikujton edhe një herë ardhjën e Zelenskit, vizitën e presidentit të Ukrainës në Shqipëri dhe më pas do të nisim bisedën në studio në pritje të konferencës për shtyp. Për herë të parë, presidenti i Ukrainës Volodimir Zelenski viziton Tiranën, e cila është edhe mikpritësja e një samiti për Ukrainën, si një mbështetëse e palëkundur e Ukrainës, ku luftimet kundër agresionit rus vijojnë prej dy vitesh. Zelenski ka mbërritur mbrëmjen e kësaj të martë për herë të parë në tokën shqiptare për t'u bashkuar samitit të BE-s që do të mbahet në datë 28 dhe 29 shkurt në Tiranë për Ukrainën. Në aeroportin ndërkombëtar të Rinas, si Zelenski dhe delegacioni që e shoqëronin është pritur sipas protokollit zyrtar nga ministri i punëve të jashtme Igli Hasani, së bashku me ministren e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Eliza Spiropalin, dhe më pas i është drejtuar edhe vendit ku do të akomodohej në Tiranë. Ndërsa sot në orën 9, kryeministri Edi Rama priti presidentin në godinën e kryeministrisë, ku mbajt edhe një takim kok më kok, e më tej janë takuar edhe dy delegacione që firmosën edhe një marrëveshje mes dy vendeve. Së pari do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë Skype të dashur miq me zotin Denis Deliu, deputet i Partisë Socialiste. Përshëndetje, mirë se erdhët zoti Deliu në Jetë Shqiptare. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit, faleminderit që jeni me ne. Do doja ta nisja nga rëndësia e vizitës së presidentit Ukrainas Zelenski në Tiranë. Cila është rëndësia e vizitës së tij, por edhe samitit që po mbahet për Ukrainën? Po, është një rëndësi shumë e madhe për Shqipërinë që të presi në një vizitë presidenti në një vendin në luftë, siç është Ukraina, ku për herë të parë këtu në Shqipëri bëhet një samit dyditor ku marrin pjesë liderët e Ballkanit Perëndimor por edhe të Europës Juglindore. Dihet që tashmë pas dy vitesh luftë, gjithçka ka ndryshuar në Evropë. Situata nuk është më e njëjtë. Pra, mendësia e liderëve politik ka ndryshuar. Pra të gjithë kanë kuptuar, të gjithë bota po kupton që paqja nuk është diçka që është e arritur përfundimisht tashmë, por duhet marrin masa për t'i bërë ballë të keqes. Dhe presidenti Zelenski, e dëgjova pak dhe në fjalën e tij sot, i bëri thirrje liderëve të Ballkanit Perëndimor të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, të mbështesin njëri tjetrin, të mbështesin Ukrainën, sepse është vetëm mënyrë që t'i dalin ballë pra Rusisë dhe Putinit, sepse Rusia dhe Putini ka treguar qartë që e ka parimin për ça dhe sëmdo, dhe normalisht do të shtojë ato rekset e vjetra për andorake, për shtrirë influencën e saj, për ta bërë një Rusi të madhe. Dhe po, unë mendoj që të gjitha marrëveshjet që sot lidhen këtu në Tiranë dhe që çka që diskutohet është shumë me vlerë, pasi Putini, për shumë, kemi parë që po kërkon ndihmë nga vendet tjera të botës, ndihmë ushtarake, municione dhe armatime. Ndërkohë, kemi edhe presidentin e Ukrainës me të drejt, cili tashmë ka pritur gjatë gjithë kohës paketa e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga NATO, por dhe nga Bashkimi Evropian. Por Bashkimi Evropian, për fat keq, kohët e fundit po heziton që ta ndihmoj shpejt apo t'japi ato armët e duhura që t'i japi e përsin në fushbetej Ukrainës. Të gjithë dhe pristim
të paktën vitin e dytë, pas vitit parë, prisim një kundër ofensiv nga në Ukrainës, në fush betejë. Por kjo fat keq nuk... E kuptojmë. Ndërkohë tentojmë të rikemi dhe njerë zotin Deliu, të cilin e kemi në një komunikim të drejtë Skype. Zotin Deliu, na dëgjoni? Po, ju rikemi, po. Zotin Deliu, në fakt... Për ta përfunduar, po. Nëse me lejoni të ndërhyjë në lidhje me në vazhdimësi të asaj që ju tha, dje ka pasur edhe një deklaratë të presidentit Macron se vendet e Bashkimit Evropian mund bëhen bashkë për të ndihmuar Ukrainën duke ju ofruar raketa me rrezatim të mesëm edhe të gjatë. Nuk e di si keni parë këtë deklaratë edhe ndoshta edhe kontekstin e këtij samiti i cili vjen 4 ditë pasi Ukraina përmbushi sulmin e parë të saj nga Rusia. Është kjo një rastësi apo nuk ky samit nuk lidhet me përvjetorin e dytë të luftës? Patjetër që mund të kenë lidhje bashkë, por e thash, samiti është shumë i nevojshëm, është gojën e duhur, pasi Ukraina kërkon dhe duhet të marrë ndihmë nga çdo vend, sado të vogla të jenë këto vende. Dhe unë mendoj që Ballkani Perëndimor, ai e tha sot edhe në fjalën e tij, që Ballkani Perëndimor ka një traditë për prodhimin e armëve dhe municioneve, dhe Shqipëria po ashtu. Dhe me një punë, me një investim sa më të vogël, Shqipëria mund të bëhet një eksportuese shumë e mirë për ta mbështetur me municione dhe armatim Ukrainën. Dhe në këtë mënyrë pa do të forcojë dhe pozitat e saj në kuadrin e NATO-s. Dhe Zelenski i di mirë këto informacione dhe jo pa qëllim e ka shfrytzuar dhe e bëri dhe publike deklaratën e tij, sepse është shumë e nevojshme të mbështetet nga Ballkani Perëndimor. Dje ne kemi parë Putinin i cili ka marrë ndihmë nga lideri i Koreas Veriut, ku ka bërë shkëmbime, i ka çuar disa ton ushqime apo vagona me ushqime Koreas Veriut, ndërkohë që në këmbim ka marrë armatimet shumëta për të bërë ballë luftës në Ukrainë. Për sa i përket deklaratës Macronit, në fakt, unë do ta quaja deklaratë nxituar, pasi NATO i ka të qartë përcaktuar detyrat dhe NATO mbron vetëm është aliancë mbrojtëse dhe mbron vetëm aliatë dhe saj. Nuk ka drejt të futet normalisht një shtet që është konflikt dhe nuk ka drejt të pranoj asa të shtet i cili është në luftë, si që është rasti Ukrainës sot. Ukraina mund të bëhet pjesë e NATO-s vetëm në momentin ku lufta do të përfundoj, marrëveshjet do të jenë arritur dhe atëherë mund bëhet pjesë e NATO-s. Ndërkohë, zoti Deliu më bëri përshtypje që thatë ushtarekisht Shqipëria mund ta ndihmojë, por në një kohë që Ukraina është në vështirësi dhe ka nevojë për ndihmë financiare, humanitare, ushtarake, sa mundemi ne mirëfilli dhe në çfarë forma mund ta ndihmojmë përveç asaj që ju përmendët pak më herët? Po Shqipëria pavarësisht se shumë marrëveshje janë dhe sekrete dhe të klasifikuara, Shqipëria ka ndihmuar dhe ushtarakisht Ukrainën. Unë nuk mund t'i them gjitha në publik, por Shqipëria ka shumë mundësi, ka shumë eksperiencë në të gjitha luftrat, e fundit në Afganistan, Irak, në Bosnjë, në Kosovë, ushtarakët tanë kanë një eksperiencë zyrë në fush betejë, ku mund t'japin trajnime ndryshme për forca speciale dhe komando të Ukrainës, të cilët sot në fush betejë ka qenë suksesi i ushtrisë ukrainase. Dhe pa tjetër që ne kemi pasur fabrika përpunimi dhe prodhimi, armatimi, municionesh, pra edhe kryesisht fishekësh, edhe një fishek në fush betejë shpëton ose humb bjetë. Është shumë i rëndësishëm në momentet decisive. Unë si ushtarak e them këtë. Dhe Shqipëria mendoj që i ka gjitha kapacitetet që t'i vinë ndihmë Ukrainës, me kosto shumë të lirë, me kosto shumë të vogël. Në fakt, zoti Deliu, jam kurios të dim si mbritëm deri këtu, si erdhëm tek ky samit. Ishte një propozim i qeverisë shqiptare apo ishte kërkesë nga Ukraina dhe në vazhdim, sepse kemi dy realitete. Kemi Zelenski që ka bërë deri më tash 35 vizita në vende ndryshme të botës duke kërkuar ndihmë, nga ana tjetër kemi dhe kryeministrin që edhe në Këshillin e Sigurimit për dy vite me radhë ka ngritur zërin për çështjen e Ukrainës. Si mbritëm tek ky samit? Pas rolit që Shqipëria luajti në Këshillin e Sigurimit, mendoj që e meritonte që ky samit të zhvillohej pikërisht në Tiranë, Shqipëri. Shqipëria një vend i vogël, vend antar i denjë NATO-s, por
ka qenë bashkëmbajtëse e penës bashkë me Shtetet Bashkuara të Amerikës që në ditën e parë, duke dënuar Rusin, duke dënuar një ndër fuqitë më të mëdha botërore ushtarake. Dhe unë mendoj që roli i Shqipërisë është shumë i madh. Po ta krahasosh, është më i madh me shumë vende të tjera të NATO-s apo të Bashkimit Evropian, të cilat kanë hezituar ta dënojnë drejt për drejt apo me sanksione Rusin. Dhe pikërisht këtu në Tiranë, Tirana është qendra e mbështetjes për perëndimin. Tirana është qendra e mbështetjes për NATO-n dhe unë mendoj që janë disa faktorë pozitiv që e bëjnë Shqipërinë një antar të denjë, një partner të besueshëm, të cilët janë qëndrueshmëria politike shumë e rëndësishme. Pra Shqipëria ka një stabilitet politik, ekonomik, por dhe ushtarak vitet e fundit është investuar shumë në trajtimin ushtarakëve, por dhe në blerjen e armatimeve. Në 2024 ne kemi plotësuar 2% të prodhimit brendshëm bruto, i cili nuk plotësohet nga shumë vende të forta NATO-s, të cilat ne i njohim. Pra, Shqipëria besoj që ka hedhur hapa të vegjël, por shumë sigurt në drejtim të zbatimit, të parimit të drejtave të njerëzit dhe të dënimit të agresorëve siç ishte në rastin konkret Rusia. Rusia meriton ndëshkim dhe e mori ndëshkimin publikisht nga kryeministri Rama në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit. Zoti Deliu, po a është nga ana tjetër ky samit një tregues se Ukraina është duke kaluar një moment kritik për sa i takon përballjes së saj me Rusinë, edhe se ndoshta edhe Ballkani është nën kërcënimin e një rreziku të madh? Patjetër, pra kemi vizitën e Zelenskit në shumë vende të botës, i cili kërkon ndihmë. Pra ai duhet vlerësuar si një lider politik i cili motivon popullin dhe ushtrinë e tij, por si i motivon? Ai nuk lufton në front, sepse është detyra e ushtarakëve, luftojnë në front, por ai motivon nëpërmjet deklaratave, nëpërmjet takimeve, nëpërmjet lidhjes marrëveshjeve, nëpërmjet kërkesës për ndihmë me këto vende. Dhe unë mendoj që e ka bërë më së miri, por duke ju vonuar paketat e ndihmës ushtarake, qoftë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, qoftë dhe nga vendet tjera të NATO-s, ai ka hedhur syt në disa vende të tjera. Pra unë kam parë që ka qenë në Arabinë Saudite, mos gabohem dje, dhe sot është në Ballkanin Perëndimor. Po ta shohim në vizitën e sotme në Ballkanin Perëndimor, kemi Serbinë, e cila është një shtet jo serioz, jo partner i Perëndimit realisht. Është partner i Rusisë dhe ne duhet ta themi qartë, por presidenti Vučić merr pjesë. Shumë mirë që merr pjesë, por unë mendoj që sot në këtë samit duhet t'i thuhet trosh, sepse nëpërmjet ndikimit të Rusisë, Serbia luan politike në Rusisë Ballkanin Perëndimor. Dhe këtë shprehu hapur Vučić sot, zoti Deliu, ne themi që mirë që ishte i pranishëm, por ai u shpreh që nuk lëkundet nga qëndrimi i Serbisë për të mos sankcionuar Rusinë. Por në fakt, në këtë samit pritej që të ketë një lëkundje të qëndrimit të tij dhe kishte një shpresë e ai mund të kishte një qëndrim ndryshe ndaj Rusisë, vetëm vend që nuk ka mbajtur sanksione. Po. Kjo është një vërtet, ai nuk vendos sanksione kundra Rusisë, përkundrazi, ai ka lidhur dhe marrëveshje të reja ushtrake ekonomike me Rusinë dhe vazhdon, ndërkohë që ai gjatë gjithë kësaj kohe po investon që destabilizoj veriun në Kosovës, destabilizoj Republikën Serbsat, Serbi, të Bosnjës, ku sot ne kemi dhe kryeministrin e Bosnjës prezent, kemi kryeministrin e Moldavisë, mos gabohem, prezent, të cilat të vende janë direkt rrezikuara nëse lufta në Ukrainë përfundon me humbjen e Ukrainës. Dhe prandaj, thirrja është qartë, samiti është shumë i rëndësishëm që Ukraina nuk duhet ta humbi luftën, e tha dhe kryeministri Rama. Nuk duhet kurrësi Rusia të fitojë luftën. Nëse do fitojë luftën, rradha është e Moldavisë, rradha është e veriut të Kosovës dhe e Bosnjës. Po sa i mundshëm mund të jetë një skenar i tillë, zoti Deliu, sepse e kemi lexuar shpesh të artikuluar këtë që sapo thate dhe është shqetësuese apo jo? Duhen marr masa të forta për ta parandaluar një gjë të tillë që do të ishte fatale për të gjithë. Në fakt, asnjë nuk e besonte deri në momentin kur ndodhi sulmi i Banjskës. Besoj as ju, jam shumë i bindur. Por 24/7 nga përgatitja ime ushtarake dhe nga formimi im, kam qenë i bindur në fakt.
që do ndodhi. Pa, atëherë zoti Deliu, ju kërkoj ndjesë që do t'ju ndërpres në një pikë të fortë të bisedës, por na duhet që të lidhemi në këtë moment drejt për drejt tek konferenca për shtyp. Na konfirmon regjia, konferenca për shtyp mes presidentit Zelenski dhe kryeministrit Rama. Ndjekim.